Da ti sa nga ne do të sprovon me frikë, të qërë do të sprovon me skamit, e disa të qërë do të sprovon pasurin e tërë, e të qërë të sprovon në familjen e tërë, e të qërë në kapitalin dhe në gjersën e tërë, u shështë a i cili u sprovu në të gjithë këta, ashtë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, u sprovu me frikë, u sprovu me skamit, o sprovu për nga meri Allahut me varfëri, o sprovu për nga meri sallallahu alaihi wasallam me mangësin e pasuris, o sprovu për nga meri Allahut me vdekjen e antarve të familjes, o sprovu për nga meri sallallahu alaihi wasallam me të gjithë sprovat që sprovohen besimtarë.